Zonja dhe zotrin ju përshëndes, do jemi bashk në këtë edicion informativ, ku ndër të tjera do të ndiqni. Partia Socialiste është konfirmuar si forcë e parë në zgjedhjet e 14 majit, rezultat që del që në sondazhin e parë të Institutit Italian Piepoli i publikuar në Report Televizion. Nga pyetja e qytetarve, 65% e shqiptarve mendojnë se Berisha është fajtor për përçarjen e PD-s dhe se non grata nga shteti amerikan ishte i drejtë. Deputetët demokrat lexojnë se përçarja e PD-s ka irrituar elektoratin duke reflektuar në rezultatin e dobët, sikurse publikoi edhe sondazhi i Institutit Italian Piepoli. Deputeti Koreshi veçon se duhet reflektim, ndërsa Saliani thotë se ka edhe mundësi të tjera. Kryetari i Partisë Lirisë Lirmeta akuzon kryeministrin Rama se ka shkelur kodin zgjedhor me prezantimin e planit për rritjen e pagave. Krye komisioneri Ilirian Celibashi sqaron se ndalimi parashikohet për zgjedhjet parlamentare, por do të rishojnë ligjin. Prej 2 javësh 970 persona paraplegjik dhe tetraplegjik në Bulqiz nuk kanë marrë pagesën e invaliditetit. Shkak është bërë mungesa e firmës së kryetarit të bashkisë, teksa Lefteralla është në burg për abuzime tendera. Një krim i rënd në familje u shënua në Tepelen ku Lulzim Nanaj goditi me thik bashortën e tij duke i shkaktuar plak të rënda dhe më pas tentoi të vriste dhe veten. Të dy janë transportuar në spital, ndërsa fqinjët jashtë kamerave thanë se ata janë prindër të një fëmije me autizëm dhe kanë probleme të theksuara ekonomike. Dita botërore e mjekut e gjeti sistemin shëndetësor shqiptar sërish me problemet të mbartura, largimet e bluzave të bardha dhe vakancat në sistemin spitalor, sidomos në rrethe, kanë krijuar boshllëqe në sistem dhe përpasoi dhe në ofrimin e një shërbimi cilësor.